nderuar të pranishëm, xhamatli të kësaj xhamie, më lejoni që para se të filloj në ligjëratën tonë të kësaj dite të xumas, të përshëndes me atë që Allahu Dhul Gjelal i ka përshëndet të gjithëve. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Pastaj atë ajetin të cilën e lexova unë para jush, të harxojmë pak kohë për jetës tonë në këto çaste, që nga jeta jonë të regjistrohet që e kemi harxhu duke shpjeguar fjalën e Zotit Dhul Gjelal dhe të nxjerrmi mësime nga ajo që kërkon Allahu Dhul Gjelal në Kur'anin famëlar. Kur'ani, të nderuar të pranishëm, është libër që nuk ka ardhur për raft. Kur'ani ju ka shpall Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam ajet për ajeti 24 vjet. Ka ardhur për të na mësu neve se si duhet të jetojmë. Ka ardhur për të na udhëzu neve se si duhet të ecim rrugën tonë. Ka ardhur për të na nxjerrë nga errësirat në dritë. Na drejtoje sistemin në të cilën do ta fitojmë rizan e Zotit Dhul Gjelal, kënaqësinë e tij dhe xhenetin inshallah Allah i nasip gjithë. Ajetin që e lexova pak para, Allahu thot: "Wa qala rabbukum ud'uni." Edhe Zoti juaj, Zoti jot, o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ka thonë, po pse nuk tha direkt, po ka thonë Zoti juaj? Dietarët, komentatorët e Kur'anit kanë thonë se Allahu ju ka thonë edhe popujve përpashëm. Allahu i ka kallëzu Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam dhe njëjtën kohë ka kërkuar edhe nga Muhamedi alaihi salatu wasalam edhe nga ne si ummet. Por e ka kërkuar edhe nga ummetet e përpashme. Pikur ekziston dunjaja, prej momentit që Allahu Dhul Gjelal e ka kriju insanin, është kriju një çfarë raporti mes insanit edhe Zotit Dhul Gjelal. Dhe ky raport, dhe ky kontakt, dhe kjo bisedë është zhvilluar nëpërmjet një ibadetit që e ka emrin dua. Dua. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Ad-du'a huwa al-ibada." Tha duaja është ibadet. Çështu si falmuna, kur kthejmë në namaz më fal, çështu si agjërojmë kur vjen Ramazani, çështu si japim zakatin kur vjen koha e dhënjes zakatit, çështu si shkojmë në haxh kur vjen koha e haxhit, edhe kur vjen koha e duas, në momentin që ti ngren durt drejt qiellit, i drejtohesh Allahut, shkruhet për ti ibadet. Çka do të thonë ibadet? Do të thonë adhurim, vepër që e kënaq Allahun Dhul Gjelal dhe Allahu e shpërblen, e nagradon robin e vet për atë vepër që e kënaq Zotin e tij. Ngritja e durve, kërkesa te Allahu Dhul Gjelal është ibadet. Allahu tha: "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Allahu thot, ju urdhnon që të luteni Allahut. Allahu ju urdhnon që të drejtoni Zotit juaj me lutje, ndërsa ai e garantoi astajib lakum se ka mu përgjigj. E garantoi se çka e kërkon ti nga Allahu Dhul Gjelal, Allahu ka me ta pranu. Ka mundësi dhe një herë që të mshelen dirë të kësaj dunjaje. O vëlla jam i dashur, o xhamatli shumë i çmum dhe i respektum, kur të mshelen dirë të kësaj dunjaje, kur ta kthejnë shpinën çdo njoni prej kësaj dunjaje, dije se Allahu Dhul Gjelal nuk ta kthen kur shpinën, dije se Allahu Dhul Gjelal nuk ta mbyll kur shalterin, dije se Allahu Dhul Gjelal kur nuk ta mbyll derën, gjithmonë pret dhe gëzohet kur ta shofe robin e vet se i drejtohet për nevojat personale, i drejtohet Allahu Dhul Gjelal. Andaj kur ki diçka, shkati dhe ngushton në gjoksin ta jep dhe ta shkakton një siklet në jetën tënde, dhe të shtiti e lugave, mos shko ati ku s'duhet, shko trokite derën e ati i cili gëzohet kur ti ngritish durët e tua dhe të bësh kërkesë. Subhanallah, jena nga dishmëri me prit në për shaltera dhe në për institucione dhe në për zyre të dikujna i cili nuk dënd me të pa, dhe në fund nuk jena të sigur të do të na pranojnë kërkesat tona, ka që të raon e kemi të sigur shalterin Allahut ku s'dush me prit hiq.
E kemi të sigurt se ai do të pranoje dhe nuk do të injoroje. E është i sigurt se ai do të jape. Është i sigurt se ai do ta kompenzoje. Por çfarë ndodh që na nuk shkojmë? Subhanallah. Shejtani e ka inat. Shejtani e uren. Shejtani pikëllohet dhe zemërohet në ditë kur e sheh robin e Allahut Dhul Xhelal, se ai ka ngret dur drejt Allahut Dhul Xhelal dhe thot ja Rab. Dërsa Allahu Dhul Xhelal nuk ka sen që e gëzon, nuk ka sen që e kënaq më të madhe se sa kur e nin nga goja jote se po del fjala ja Rab. Tha astajib lakum. Kur tani që ket kam me ju përgjigj më një herë. Astajib lakum. Dërsa innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Dërsa ata të cilët bën mendje më dhaj, ata të cilët tojnë habelene, ai ishtaj unë s'kam tjetër punë, dhe i drejtojnë a Zotit, kam nevoj për me ble një fletore, një liber, dhe i drejtojnë Allahut, kam nevoj për me ble një makinë, dhe i drejtojnë Allahut, kam nevoj, drejtohu edhe për sendet më të imta, se është ai i cili dhuron. Në duart e ti janë pasuria e kësaj bote që e dim edhe që nuk e dim. Ai kur don kuj na don i jep dhe kur don kuj na don ja merr. Për atë arsye, jehebu limen yashau inatha, Allahu kuj na don edhe i jep vlat, kuj na don i jep edhe pasuri. Malikul Mulk është ai i cili posedon pasuritë e krejt sendeve shka i dim edhe shka si dim. Për atë arsye duhet t'i drejtohemi Allahut, ndërsa ata që bëhen mendje mdhoj se yadkhuluna jahannama dakhirin. Do të hinë në xhehenem ftyrazi. Allahu zhak me ftyrat e tyre ka me i krej në xhehenem për shkak se nuk i kanë lut. Unë çuditna me xhamatin ton, e fal namazin e xumas, e fal namazin e rregullt, kur ta shoh sa të japë selam, assalamu alaykum wa rahmatullah, hyjim se zarm ka xhami dale pi xhamijes, sepse dikush me zor e ka shtit hije në xhami. Nalo o musliman. Nalu o vllai jemi dashur, nalu o ti xhamatli respektu, nalu ulu në vendin tan ku ki dhon selam dhe drejtohu Allahu Dhul Xhelal. Më të tjetë ligjeratës pak ma vonë ki me pa pse unë jam të thonë nalu. Allahu Dhul Xhelal tha wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. E në qoftë se të pyesin ti o Muhammed, robërit e mi për mua, për Allahun Dhul Xhelal, thuaj atyre se unë jam shumë afër. Ujibu da'wat ad-da'i idha da'an, dhe unë ju përgjigjem kur ato më drejtohen mu me lutje. Thot Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam, Allahu turpënohet kur robi vet i ngren durt, Allahu t'ja kthehet durt e vet shprast. Subhanallah. Gjithmonë pa marr parasysh për çfarë do të lutesh, Allahu Dhul Xhelal ka me të dhënë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shokët e vet, sahabët e vet, e shoqëruan Muhammed Mustafa sallallahu taala alaihi wasallam gjatë jetës dhe ishin ata që e plotësuan mendimin e Zotit Dhul Xhelal, dinin e Allahut te bareke ve taala. Njëri prej sahabëve një ditë ju drejtu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, tha ja Rasulullah, kam një gajle, e kam një telash, e kam një dert, dhe kjo shumë pak po njihet si telash edhe dert të ne, jetën tonë. Asnja, unë i bona 15 vetë, në këtë xhami asnja nuk erë me më thonë, hoq, e kam me një problem, nuk më bon duaja kabul. Inshallah këtë kabul dhe bon. Inshallah s'ka qasi që nuk u bot kabul. Sahabiju, shoki pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ertha Saad ibn Abi Waqqas, quhet sahabiju, një prej të garantumve me xhenet, para mendoni. I garantum me xhenet, tha ja Rasulullah, tha e kam një gajle, tha ka mundësi, tha të më rahatësh ta prej kësaj gajles. Tha çfarë gajle ki, tha ja Saad. Tha ja Rasulullah, kam gajle, a mi pranon Allah i lutjet, unë po lutna, tha non stop, tha po lutna, po apo mi pranon, tha Allahu. Tha apo bën dua ti, sa të ti tha duaja jo të pranohet të Zotit, apo bën ti dua, apo bën ti lutje, që duat e mia të janë të pranueshme. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kish mundësi me ju drejtu Allahu Dhul Xhelal dhe me i thonë, o Allah, pranoja lutjet e Saadit,
Por Rasulullah sallallahu alaihi wasallam deshti ta zgjidhe këtë problematik për këtë ummetin. Tha o Sa'd, tha atib mat'amak takun mustajabu ad-da'wa. Tha pastroje ushqimin tan, pastroje hajën tande, tha ta garantoj tha se ki me kon prej ative që ta pranon Allahu dua. E tash minër zbërthejet ajo problematika se pse neve duat Allah s'na i pranon. Ku kana defekti? Tha pastroje ushqimin tan, Allah i ta pranon duat. Që do me thonë, na kemi problem që kur nuk na pranohen lutjet tona, kena problem me ushqimin. Kena problem me atë që ka e konsumojnë. Nuk është gjdo sen që ka ta gjesh ta që është të shpija. Pazar, ka gjesh një shka të qohë. Gjdo musliman obligohet pre Allahu Dhul Gjelal ta kontrolloje shka han dhe shka qonë të shpija. Subhanallah. 120 dinar suxhuk, merë që i fëmijëve në të hajnë. Po çfarë suxhuk i mërë është aja? 2 euro suxhuk. Sa mishi? 12 euro. Suxhuki 2 euro mish. Po sa mish aja? Ka gjetë do pashteta, do konzerva, do kujdi unë shka, qoje të shpia. Shkon darsëm, lipe porcionin ma lirë, shka kati, me të hajnë me hoshtë, asaj mishta. Haramit nuk i kanë hiq kujdesje. Punën ku e punon, hiq nuk kujdeset për ta. Sa e ka rogën halal që ka e merë prej ati pronarit punës apo jo. Ku shkon punë, ku nuk shkon. Ku bandalavere, ku s'bandalavere. Ku vjedh, ku nuk vjedh. Pastaj, po gjot, diçka probleme, po lutë mu bena, ama duaja s'po na bon të kabul. E në qovë se dën duaja me të pranu, atë që ka e kërkon të Zoti me të dhuru dhe me të dhonë, duesh ta pastrojsh ushqimin tanë. Duesh ti largohesh sendeve që janë haram. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha kush fut në stomakun e tij, në barkin e vet, kush fut në barkin e vet një kafshat prej haramit, 40 ditë duaja e tij nuk do t'i pranohet. Subhanallah. 40 ditë duaja e tij nuk do të pranohet. O xhamat, është një realitet. O vëllezër, është një sen që nuk mujna ta mohojna. I na të hongër, i na të pi sene që hiq, sash se kemi gajle. Si ja bëjke mëlla Jakupi i Slupçanit, Allahi e qof gjennet, hoxha jon, thojke me këshir prej vite e të knena, veç pi çokoladave që i kina hongër, ndoshta del një gic. Pse gelatina, jo inira, jo vjama, jo sende, jo që nuk i lexojmë edhe se kemi gajle veç, a është pa pare, kërkaj, s'ka problem. Pastaj duajat nuk na bon të kabul, nuk na bon të kabul. Në qoftë se nuk kujdesmi për atë që ka hajmë, në qoftë se nuk kujdesmi për atë që ka e bim të shpia për ta konsumu fëmija, dijeni se as e vladi halal nuk të bëhet. Që do me thonë, konkluza përfundimtare kanë ata ajo, se ne shka poshtim në shpijat tona dhe shka poshtim në barkin tonë. Kjo është një prej sebepeve xhamat jem pse duat tona nuk bon kabul. E dyta, ne harojmë nevojën tonë të madhe që e kemi ndaj Allahu Dhul Gjelal. Në qoftë se dënë që duaja jote të jetë kabul të Allahu Dhul Gjelal, atëhere duesh ta tregojsh nevojën tënde të madhe të Allahut. Si? Duke ullë vetën në tokë. Ullu, theu ka kiblja. Ullu në pozicionin ashtu si duhet ullët një rob para krijuesit të vetë. Ngriti durt me krije të ullt, jo me krije të lartë. Me krije të urtë, ngriti durt, se veç pi ati mund vinë që ato gjëra që ka ti i kërkon. E treta, ti kërkojmë pozicionet dhe kohërat në të cilën Allahu Dhul Gjelal na i pranon lutjet tona. E para, që lutjet tona ti drejtojmë Allahu Dhul Gjelal pas çdo namazi. Që kete pata për qëllim?
Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha duaja që bëhet mas fundit të namazit nuk e refuzon Allahu dhul xhelal. Për atë arsye kur ta falish namazin, mos i ngo prallat e dikujt. As mos u ban viktime muhabbeteve të kota. Sa të japsh selam minherë ndalish. Resulullah sallallahu alaihi wasallam e kishte tradit kur jipke selam mas farzit, qoftë ajo xhuma apo vakteve tjera, jipke selam thëke 3 herë astaghfirullah, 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 thëke Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Pastaj ju drejtoj te Allahu dhul xhelal me lutje. O vllavi jam, mos hik se nuk dihet vdekja ku ka me të zonë. Rrit çati, qëndro çati, bani tespit, bane duan, lutu të Allahu dhul xhelal se duaja pas namazit pranohet. E dyta, mesi i natës, pjesa e fundit të natës, janë kohëra në të cilën Allahu dhul xhelal zbret në qiellin e parë të dunjas dhe i thret ata që kanë nevojë për Allahun t'i drejtojnë lutje. E katërta, mes ezanit dhe ikametit. A shihni shta ezani thiri, derisa thire ikameti, duat të cilët i drejtohen Allahut, robërit e tij, Allahu dhul xhelal i pranon. Pastaj është një orë, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një orë në ditën e xuma, një orë, një sahat, një moment, në ditën e xuma kur robi t'i ngreje dur te Allahu nuk ja kthen lutjet e tij. Pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid, dhe nuk ka pozicion më i afërt që mund të afrohet robit e Zoti i tij, krijuesi i tij, është se sa kur t'jet në sejdë. Çat çka të munon, çat çka të shtrëngon, çat çka të brengos, nuk le natën prej gajleve të lasheve të bësh gjumin rahat, thuja Allahut në sejdë. Kur ta vendosish ballin tan në sejdë, thuj o krijuesi i gjithësisë, ki kriju edhe din çka ka mrena. O Allah, po më munon me që kjo. O Allah, po më garkon me që kjo. Ja Rabbi, shliroma. Ja Rabbi, dhuroma. Ja Rabbi, zgjidhma. Ki me pase si Allahu te bareke wa taala ka me t'i zgjidh problemet e tua. Dhe o lezër, kur don të bëjsh dua, para duas bane një vepër të mirë. Kur të vendosish të bëjsh dua, para saj duaje bane një vepër të mirë. Shko knaqe nanën babën, shko gëzoje jetimin, shko letoja brengën varfurit, shko qëndrom pran ati që është në spital që e kanë haru kret njerëzia, shko ti ati, qoja një moll, një dardh, një portokall, një dishka, banja një vizit, ki me pa pas asaj se si Allahu te bareke ve taala ta pranon lutjen tande. Dhe e fundit o vëllezër, ka shumë sebepe, po e fundit që dietarët kanë thonë, kur të lutësh, mos u gut ta gjesh përgjigjen më një herë. Kur të lutësh, mos prit më një herë të përgjigjet, se ka sende shka ti kërkon, por Allahu e din që nuk janë të mira për ti. Ti e lip, në qoftë se ta jep, thuj elhamdulillah. Në qoftë se ta jep, thuj 3 herë elhamdulillah. Pse? Se në qoftë se s'ta jep, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha o ka me ta largu një keqe nga jeta jote, ka me të mbrojt nga një keqe, o ka me ta rujt terin ditën e kiametit, kur ti ki me pas mës shumë ti nevoj të Allahu dhul xhelal, Allahu ka me ta nxerr qatë lutje, me qatë lutje Allahu ka me t'i fal kusure. Ne lusim Allahun xhalla shanu wa xhalla xhelalu, fillimisht Allahu lutjet tona kabull dhe makbul na i ban ya rabbel alamin. Ne lusim Allahun xhalla shanuhu wa xhalla xhelalu na i mundsoje të hajm halal, të pim halal, të veshemi halal dhe të jemi në halalin e Zotit derisa ta takojmë Allahun dhul xhelal. Lusim Allahun rinien ton islam të udhëzon. Plegjve ton të jep ymër gjatë, shëndet plot, të smundit të shëron, të burgosirit pafajshëm të liron. Ata të idhrum me zvete t'i pajton Jannatul Firdausin nasib na i ban. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Lillahi ta'ala al-Fatiha.